Kadrivesi Eli, kryetari i Kuvendit të Kosovës, ka deklaruar se pavarësisht dëshirave të shumë njerëzve, përfshirë dhe të ativit, gjykata e veçantë do të themelohet. Kjo gjykatë, e cila do të qëndrojë mbi sistemin gjyqësor të Kosovës, do të shqyrtojë dyshimet dhe akuzat për krime lufte të kryera nga ish ushtria çlirintare e Kosovës. Për këtë arsye, reagimet kundër ngritjes së saj kanë qenë të forta e askush nuk do të marrë përsipër mbi vete koston e të qenurit pro saj. Vetë Kadri Veseli ka qenë njëri prej figurave kryesore në luftën e ushtrisë çlirintare të Kosovës. Por siç e ka pranuar edhe ai vetë, Kosova do të përmbush detyrimet e marra para komunitetit ndërkombëtar. Vetë Veseli gjatë mbledhjes së kryesisë së Kuvendit të Kosovës ka deklaruar se para se ndryshimet kushtetuese të kalojnë në seancë plenare për miratim, do t'i kërkohet mendim gjykatës kushtetuese. Kryetari i Kuvendit të Kosovës në mbledhjen e kryesisë tha se qeveria kishte dërguar projekt ligjin për disa ndryshime në kushtetutë, ndryshime këto të nevojshme që të mos pengohet krijimi i gjykatës së veçantë. Por njëkohësisht Veseli ka bërë të ditur se amendamentet do t'i përcillen gjykatës kushtetuese për të parë nëse janë apo jo në harmoni me kushtetutën e Kosovës. Tashmë dihet se ndryshimet kushtetuese do të miratohen, por gjasat janë se asnjë forcë politike nuk do të marrë mbi vete koston e miratimit të tyre.